atë jam njeri i mirë, më shoku, pa nem të gjithë shqiptarët. Kam vujt qaq shumë, jam me drejt Zotit, as jam me të futme. Ora Zoti i madh, erdhi herën e parë në Barcelonë, do të ma bë këtë masazhin gjas më kështu. Po, I thash, e shikoj, i dua ta thash, bëj u share, se se bë dot, rëp Shi. qime. Nuk e O, po bu, të o budall, mos byshty, mos do të vi aty për Po Zotin nuk do e të po jem me dot, ty. po qiva nonën tim atëherë kim ma bë masazh. Ku qi nonën tim atëherë? Qa idiot Le je, ty nuk me po është masazh. magji, o njeri. Po unë tregova Të heq ty të këqijat e tuja, o debil. Sharop, në pjesë e qiva, Ndjehesh se qova vjen mirë. kom. Pusho, Ti- uj, u. Ndjehesh Gjej sekond. mirë ti, Gjej të sekond. ecën ty Gjej sekond, mirë. gjë se ti je dashkërdhyme. Gjej sekond. Po, Ti je po. varigariste. Se ti ditë her ditën e parë, sa të qiva, unë deshëm me ma bë këtë, mu slashën ty. The, o kom gushë ta bëj, po që po të rëpqimja, po të ca drita kështu, a kupton? E Po, mu, e dritat. sot e venin, e bote me drita me gjona, tha, do ne sa qira, më tha mua, do të bëj masazh, dje shumë mirë, Masazh. s'ke nevojë për me Po. qi, tha. O e pjellë rëp, se tu me fut karin pjellë, thash unë, se marova, të sharru. A më thash, qira, Po, një po, 5-6 po. herë për ditë do rrish. A kupton? Nuk e boni herën e parë. Erdhi herën e dytë në Barcelonë, prapë do të më buar, kom gulte. Iku prapë se boni, kur erdhëm në Bruksel unë, në erdhi në Bruksel kishte kohë një javë kjo. Më thotë për ditë, e pa ditën e fundit kjo që do ikte kjo, e pa se prapë s'po ngjoja unë vari karin, më tha Lisia puna, tha të tregoj gjëra mos i tregoj njerëzve. E më ju i thash unë, tha mu, unë kam tha i punë, tha atje, tha se vinë klienta, tha atje në Angli, ja boni, tha, edhe a kupton, vinë e bëjnë masazh kjo unë, tha, dhe kam klienta dy herë në javë, tha, ku t'ju çka kajmë, tha, e edhe ju me ka 800 pound, tha, dhe ku ju bëj atë, tha, ta smunën, tha, ja boni, tha, e Jo edhe në smuren, do, jo. Jo smuren. Po po smuren, the, janë fiksuar, vinë për herë, the, a kupton, ju me 800 pound për i seancë. The ti se kam një lloj magjie ke duar, the ti, një lloj Kam energjie energji magjie. thash, ore. Energji thash. Shi sa idiot që është. Vari kariste. E ma boti mua, Sa pjellë rrobë, idiot pa kam vujt në burgun, do me bo dhe magji me mësmun. Nuk Tek është shumë, magji, o Ka idiot. kancerin bjerë pjelli. Je shumë Vari idiot. Ha? A iku zeka rëpë, ta kështë qytë në Iluan rëpë. Qa idioti që je. Ha? I gërë Je shumë... shumë idiot. Qinonën gjërë. O çuna, gjuni në një avion në i gjonë, se ti plëse një 200 euro. Hajde çuna. I gërë Shikoj nga që po humbu, Ore, ju që do qini këtë keni kujdes se s'ju bë magji kjo. a budall se nuk është magji, është energji, o. Po qa energji ka i vika burri po Është e, do thonë- energji. Po si e jep ti 800 pound do i karën për me të bë masazh. 30 euro ke Po. kinezët. 1200 mura javën e kaluar. 6 orë i kam bërë. A po si hanë kështu sot 1200. të bofshin një laqe për pjellin, të rath kancer në pjell. Më hongsh pidhit. Erdhi herën e katërt. A? Rot kari që je. Unë po them është Magjia. energji, ti thu është magji. Ai bën më shumë lek vetëm se vjen tek unë, ai ecën më mbar. Bin dashni, gjen femra, ecën më mbar. Nuk është magji. Jo, jo. Jo zemra, jo. Është energjia. Po qa energji, Magjia, kare po. se i myte njerëzit i smune o vdeksh. E të rëndësoni në Angli këtë pjellë ropshe t'ja hekin licencën. Sa O çuna, kush është në Angli, të rëndësoni këtë blëzshime, mos i bëjë më magji njerëzve. Se na i myti njerëzve. Puta, nuk është magji, o. Qa budalli. Ashtu si qesh. Hej, Unë po se sot. ne i morim qafë shqiptarë do çuna. Unë s'merrem me shqiptar. O çuna o tako, faleminderit. O na gjuni në gjohën por se du me plotsu 200 euro në PayPal. Po s'pi unë, si më ke bo dhe s'pi Jo s'tha banditi, unë pari s'kam po thënë. që S'di gjë mu banditi më tha, tha ja po e tha dëm ka desh tha me më shlu më prit. S'pi unë. Qa kam bo unë? Me e shlu prit ku di gjohën, me e nxjerr me i ven me denonsua ku di unë. Unë, ty. Ai tha ku di gjohën plastikaj, mu që të bësh me banditin ti. More s'kam bo gjë me banditi, banditi tha ti je spiune. Thash unë kush më ka nxjerr për O vllai, spiune. fut edhe një avion, o vllai, fut edhe një avion. Fut edhe një avion se qia rë. O, zoti Me madh besu është një magjistare, thot. Ikem da, u kthym mbrapsht. Jo, bllokova rrugën. Kja pra pilli veçantë kjo, mes Barcelonës, mes Brukselit. Shi sa i nat ka. Muti. Budallaj dreqit. Se shumë kështu i këshojnë edhe Po, koma, se ti ishe, ti ishe mashkull i mirë, ti, ti ishe afër meje, të më mbaje, të ecnim bashkë. Po ti, si gjithë shqiptarët, e ecë Po e, para. pare, mo, do të majon ty gjitha me, me, me vesh ndryshe vetëm ti vesh. Javën e pa, herën vesh e me parë në taga. Barcelona, sa mirë më ke trajtu, edhe dorën dhe fustani ma ke mbajt, aq i dashur ishe javën e parë. Të erdha Më për herë dytë, unë si barikari. Po i kare. Jo, jo, po ta Po them nga desa jemi dashuria se Me të prek nga njëri ja qiva rëp në pjesë. Jo, jemi jo, me nuk ishte vetëm aty, edhe kur vesha pastaj boxer, ti po Jemi, më bëje hajde. flokët, ti më bone flokët Po mu, shota nuk na shika çave i nat, kari. i nat Po shota qi si na çave drejti. kari. E ato Mëria ardhi aty. stresi po i të tal kari. Ato ardhi stresi ai në orën 7 më ka thonë 6 e gjysmë 7. Se do Qa publikoj ka këngën e inat armë. me mu, mor njeri, sqaro me mua gjonat, Na që thuj t'jesh se i qartë. Po ishe me ata kufje se na hape bark me ata kufje tre panë se na flliqe. Mene, tani, tani që doli, E, ty doli, ti qifsha rëp. Ty, Onea, Onea, kush e? Onea, ta qifsha familjen o trans, o qifsha rëp. Pse s'thu si e trans, qifsha rëp, se bo si femën, jashtë qifsha rëp. Jashtë, jashtë se qiva rëp. Për dje mos vjen i stresi sekond. Se e kena loni. A mos do me ju dhe ti se vdes super famoza, ti më mërë më gojë. Ej, qepe gojen, qa? A erdhi apo jo? i? Në shtaf, a? A bëni total kart me mu? Ka thonë burr në orën 6 e gjysë shtafa do hyjmë tash, ai vetë më tha, por vari kari, po më rrejti që ti po jon. Unë ja kam çu live-in në 7, a? Se më ka thonë hyjmë live, or burr. Do hyjmë live, ka thonë në orën 7. Hame. Në hap në i gjo, po. Ora, kush është në njoni këtu në Bruxelles, po na bini në i byrek, në i sofllaqe, në i gjo. Që bëre si gjyre kastrita? Ha, s'do iki me live hapun, të shkoj deki byreku. Pse jo? Ti shyqyr se ki nga jeta ime, që ku ki ti më janë shtu lekët. Qa robi? Si hap sytë rëpqimja, 200, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1100, 1200, 1300, 1400, 1550, 1570, 1590. E, që ku ki ti pidh ropshe? Tak, a e kupton? Po si e morë 1000 e ca euro morë tek seanca, mua, kurse ku vje ke unë rrisi pidh ropshe, s'kam lek unë kartë banka, s'kam lek unë, e, s'kam lek unë, as kesh, e, Po kur, kur më gjen keq, më gjen keq ore budall i Po mirë tani që je mirë, hajde pra të hajmë në gjo. Ti bim Po kam qyli. fëmijët o njeri, ai kam fëmijët. Pa lene ta shi ke fëmijë Kam deri të lënë ishe në Angli. Kam lënë kom. Je gare, je gare, je gare qylësie, je gare. Vjen në prap. Po se të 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 Je nga gare qylësie femën, ordinere. Kam Je qef ta qylësie. fut një shpull. E pastaj vetëm Jo, nuk janë lekta Aurelit, të më në hangë shikarin. Në hangë shikarin. I kam, i kam shkarku një, një 700 e ca euro që aty më dek familje, 7, sa ishin, 700 e, e jo 600 e, e 60 ca euro. Ta shkërdhefsha motën, ta qifsha familjen. Po kjanë, o kni shkuarve. Ku ke bëthi me shkërdhi, po kjanë, po kjanë qinë rëp do karë. Po kjanë, do kupton, po të futën dorën, vdek familje, të bëjnë edhe mutin gojë. Po në dhe shurrën, edhe s'gjer gjo moti. Jo, mos më mirë prit vetëm, pastaj, mos thuj si jam burr. Ta qifshin motrën. Motrën shkërdhim. Hajde, transvestita jashtë, u qiva rëp, erdhën rëpqimet, u shtun. Po ju vdek familja me kancer. Ato arë që i stresi, apo se na lodhi rëp. Ha robi Jusuf, pe ke sëm të murë mo me të ai, se falenderova, 600 vjet ja futëm live. Ja qiva rëpin aty. Ai që kam unë për ja i fus ndërsim, s'do rrion për ditë, maj konferencë për shtyp, pasi jam tjetër nivel unë në plak. A kupton, Edi Rama një herë del e flet në govend, i le të klyshat. A kupton? A e keni pa një herë del e mon konferencë për shtyp, se shef më një javë. A kupton, ose një muj. Ashtu jam edhe unë, jam tjetër nivel e bla, unë jam, a kupton, kryeministri i TikTokut. Unë një herë maj konferencë për shtyp edhe s'flas më. Se shi një motrën pidhër për të shikat. I le këta kryshat e tjerë. O, ca ba? O, mos i shqiptarë që jora. O, ta hongë sha bythën, ore. Mos është njëna se më ka qu ftesën në snap. Sha bythë e kishte, ore. O, ta hongë sha pidhin në zët. Oh, s'na shpërthej kari në në modë. Për ta shoh edhe 1, 2, 3. O shpirt i hongsha syzet. Ali sa të më hongër buk. Ta po më hatë buk me rëp shpije vdiqa. Ai një sanduiç kam hongër sot. E karin me ne.